Për herë të dytë, banorët e fshat Maliq kanë dalë në protest për të mbrojtur tokat e fshatit të tyre. Ndryshe nga era e parë, kësaj radhe banorët e mbetur me sipërfaqe të vogla toke kanë bërë me dije se në asnjë mënyrë nuk do të lejojnë persona të tjerë të bëhen pronar, qoftë edhe me qira të tokave të tyre. Ata kanë shkuar deri atje sa kanë paralajmëruar edhe dhunë nga njëra anë, e nga ana tjetër kanë bërë me dije se nuk do të përfshihen në zgjedhjet e 25 prillit. Me këto toka ne tash ministria i ka dhënë. Ne do protestojmë deri ditën e fundit me të gjitha mënyrat, me mënyra demokratike, edhe dërnë të dhunshme mund të verë. Në mashtrojnë, në thonë që ne s'kemi faj, kur këti fshati është premtuar, mos thëjmë, po gjatë gjithë këtyre viteve. Unë si përfaqe toke, vetë si familje, unë basë gati 4 dylim tokë. Kemi 700 metrë katërore për frymë, nuk marim asë asistencë asgjë. Asë punësim, s'ka këtu asgjë. Puna morën dhe këto toka, si që thame njërë për para, ne imi të mbaruar krejtë si fshatë. Bëhet fjalë për më shumë se 200 hektar tokë bujqësore dhe kullota, të cilat Ministria e Bujqësisë ja ka dhënë me qira me një afate gjatë një subjekti. I kontaktuar kryetari Bashkisë Maliq Gëzim Topçiu, edhe njëherë tjetër ka dalë hapur në krah të banorëve, kur tha se Ministria e Bujqësisë duhet të trajtojë me përparësi banorët e fshatit para se të trajtojë të tjerët që nuk kanë lidhje me këtë fshat.